Procesi i rindërtimit dhe restaurimit të objekteve arsimore vijon në Tiranë. Shkolla nëntëvjeçare Avni Rustemi është një prej tyre, e cila do të hapë dyert për të pritur të gjithë nxënësit e zonës nga klasa e parë deri në të nëntën. Me klasa moderne dhe terrene sportive, kjo shkollë vjen edhe me një ndryshim arkitekturor, ku me zjerimin e sipërfaqes do të bëjë të mundur kthimin e të gjithë nxënësve vetëm në një turn. Avni Rustemi është një ndër shkollat që hap dyert në datën 9 shtator. Ka qenë një objekt me dy turne, po për shkak se u bën disa ndryshime në brendësitë të godinës ekzistuese, edhe po ashtu të shtesave që ka marrë në kohë pas kohe si objekt, kemi mundësi që të akomodojmë të gjithë fëmijët me një turn dhe në një fazë të dytë, e cila së shpejti prokurohet edhe vazhdon më pas punime, do të kemi mundësi që pas shkollës të mund të akomodojmë palestrën si një godinë të re me standardet e brenda parametrave dhe ambjente të tjera laboratorike dhe biblioteka. Edhe në këtë vit akademik, nxënësit do të adresohen në shkollat që përkojnë me vendbanimet e tyre. Ndaj për të lehtësuar prindrit dhe për të ardhur në ndihmë banorëve të çdo lagje, Bashkia e Tiranës ka sjellë si alternativë marrjen me qira të disa godinave për t'i kthyer në institucione arsimore. Bashkia e Tiranës po shet të mundur edhe të bëjë për herë të parë listinë e mbarjes së objekteve me qira. Në këtë vit hap dy çerdhe dhe dy kopshte të reja në zona që nuk ka patur objekte arsimore më përpara, por edhe për të testuar të gjithë lëvizjen e popullsisë dhe nevojat, për të mos ideuar një projekt tërësisht të ri edhe një investim shumë të madh në një zonë që mbase më vonë mund të vinë në ulje kërkesa për objekte arsimore. Vetë shkollave të arsimit parauniversitar Tiranës janë shtuar kopshte dhe çerdhe. E gjithë kjo paketë shkollash sigurisht do shoqërohet dhe me kopshtet dhe me çerdhet, që nuk mbeten pas. Pasi mund të hapim dy kopshte, që është kopshti nr. 37 dhe një kopësht çerdhe integruar shkollës, apo si që njëhet ndryshe Ylberi, të dyja vinë si objekte tërsisht të reja. Shkollat e reja do të shërben edhe banorve të zonave, si qendra komunitare dhe argëtimi pas përfundimit të procesit mësimor.